Çdo ekip që vjen në fush asnjëherë nuk e mendon humbjen, edhe nëse je në dezavantazh, nuk e mendon humbjen, çdo kush don që të fitojë. Por ne kishim një avantazh mjaft mirë, po nuk arritëm ta menaxhonim siç duhet, me sa duket edhe Vllaznia përfitoi dhe fitoi edhe ndeshin. I vjen keq nuk jeni në finale? Normalisht, kujt nuk i vjen keq që të jetë finale. Kishim një shans me kalun finale, pse jo edhe me fitu me dhe Kupën e Shqipërisë. Besoj katërta ekipet që ishin te Final Four kishin mundësinë me fitu te Kupë Shqipërie. Çfarë u shkoi në rrugën e katërt që ishte Vllaznia më mirë, që dominoi apo pa të tillë rishkohet? Po besoj edhe lodhja bën vetën, edhe gabimet personale bojnë vetën, domethënë çdo detaj vogël aty bën diferencën atë momente, qofse kundërshtari din ta shfrytëzoj të vret momentin e fundit. Edhe kështu me sa duket ndodhi. Duket që kemi të bëjmë një sezon shumë të mirë dhe shumë cilësor, besoj deri në fund. Besoj se po, ka ekipe mjaft konkurruese për momentin. Siç u thashë së parë, çdo ekip meriton të fitojë diçka. Le ta fitojmë më i mirë. Faleminderit. Faleminderit edhe ju, faleminderit.